إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله صلى الله عليه وسلم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه Vëllezër të nderuar, të gjitha falënderimet dhe lavdit i takojnë vetëm Allahut, i kofshum fal. I përulemi dhe vetëm Allahun e adhurojmë. I besojmë dhe fuqimisht tek ai shpresojmë. Edhe i frigohemi dënimit të tij, por kërkojmë që xheneti i tij të jetë vend banimi ynë nesër në ditën e Kiametit ya Rabbel Alamin. Përshëndetje të shumë selamet o vllazën, duhet Resulullahit alayhi salatu wassalam ia dërguë. I cili është vula pejgamberis, i cili është mësues i njerëzis, i cili me punën e tij dhe aktivitetin e tij kalon gjurm të pashlyr deri në ditën e llahtaris, dita e Kiametit. Sot e kësaj dite që 1437 vjet o vllazën flitet, shkruhet, studiohet, shtjellohet, edhe studiohet vepra mëdhështore Muhammedit alayhi salatu wassalam. Jeta e ti, biografia e ti, praktikimi mëdh i Kur'anit, dashuria e madhe për njerëzimin, për udhëzimin e tyre, i cili 24 orëshin e kishte në adhurim, në ibadet, edhe komplet jeta e ti, mënyrë reale, të dashurit e mi i vetmi personalitet, prej Ademit alayhi salatu wassalam, i cili është njeri i parë, e deri te njeri i fundit i kësoj dyjeje është i vetmi njeri Muhammedi alayhi salatu wassalam, i cili është pejgamberi jon alayhi salatu wassalam, i cili komplet ka qenë shërbim të njerëzisë. Komplet jeta e tij nuk ka sekret. Gjithçka njerëzit kanë mundësi edhe sot me lexu biografinë e tij, me ditë se kush ka qenë ai alayhi salatu wassalam. Pse? Se ka qenë yrnek i njerëzis. E yrneku i njerëzis, shëmbulltyra njerëzis, duhet komplet me njoft pejgamberin alayhi salatu wassalam, i cili të dashurit e mi, që ka ndiku mësë shumëti në modestin e ti, në thjeshtësin e ti, nëse ka orë njëri pa njërë, kur nuk e ka po Muhammedin alayhi salatu wassalam, edhe ka hynë me gjilis, për nga pomja e ti, për nga teshat e ti, për nga robat e ti, nuk e mujt me dalu për njerëzve të zakonshëm. Nuk e mujt, atë ka qeni thjesht, pëse ta shëm për i gamber, jam udhet si muslimanve, jam mbreti tyne, duhet ju të më privilegjani, duhet ju të më dalani, ju, këtu nuk kanë qenë eksistente në fjallorën e Muhammedit alayhi salatu wassalam. Atë ka qeni thjesht, e djetarë thonë, thjeshtësin, edhe modestin, por dhe respektin, e ka gatu Allahu këtë pejgamber. Duke qenë fëmi, të dy sprovat që kanë deku mësë shumëti, në thjeshtësin e ti, në pomjen e ti, në mbarë modestin e ti, është vllai dashur se ai ka jetu jetim. Jetim, pa babë, pa nëmë. Edhe dyta, ka qenë Muhammedi alayhi salatu wassalam më i varfëri i krejt asoj kohë. Se baba nuk i kalon pasuni, është shku tek axhallart e ti. I vogël ka met panonën e ti. Me muj nuk është rrezë zjarri në ditët më të nevajshme në shpinë e ti. Me muj e me javë nuk është gatu në shpinë e ti. Por kam mjaftu me uj edhe me hurm, por modest i thjesht. Po pas një kohë Allahu e ngriti, e bani pejgamber, po pas një kohë Allahu Dhul Gjelal java lindjën e përëndimin. Por jeta e ti, modestia e ti, thjeshtësia e ti, në asë një rëthon nuk kishte dalim prej asoj kohë kur s'kish dhe prej asoj kohë kur u potaj. Pse? Se shpirti ti ka qeni në gupun gjithë.
Kur shpirti i insanit e ngopën, nuk çon peshë pastaj xhepi i tij. A pat në xhepin e tij, a nuk pat, nuk ndikon shpirtin dhe mendjen e tij. Prandaj me këtë mësim erdh, kështu edukun shokët e tij. Kur u transferuan e botën amshueshmëris, edhe kaluan proceset prej Abubekrit te Omeri, kur erdhë koha për ta morë Kudsin si Sherifin prej aty një ditëve të krenaris, edhe të lavdis, edhe të influencës e islamit dhe të muslimanve, erdhë momenti me i morë qelësat e Kudsin si Sherifit, që këtë histori me dhjetra, qindra mija erë duhet muslimanve me ja u spjegu, Omeri kur i pranoj, historia sot e evidenton, prisi muslimanve, mbreti muslimanve, gjyben e kish me 17 horna të veshne, komandonti i ushtrisë e islamit, po i thot mbretit, merë gjyben të em, ki mu zatet me krajlat e krajlis, mos dil me këtë gjybe, o e miru lë mu'minin, merë këta se ki mu taku me këta u dhe cine këtyne. Qëka i tha Omeri? Omeri tha, mos ishe kjetër kush pos te e jabë Ubejde, që e ka dosht shumë, edhe ka qeni afrët i Muhammed a.s. Hotri dashnis, ndaj Resulullohit a.s. Thot, për këtë fjali, këgjëm ma kishe prish, e kur ma prish mu ka qenë pak i rep të meri. Pasha, zëtin është edhe ka një flakaresht të kësha dhonë. A e din ti, tash, po komunikon kush me kanë, mbreti muslimanve, me udhëhecin e ushtris të islamit. A i me këgja ylla këtu, me dëqina këgja të mëdhej. Për i thot, a e din ti, nahnu kaumun e azzën Allahu bil Islam, mehma erët me l'izzët e fi gajrihi e dhellën Allah, a e din ti që ne jemi një popull që në kanë gritë Allahu me këtë Islam, nëse na lakëmujmë të tjertë, Allahu ka më në nënqmu. Allahu ka më në nënqmu. Pra ndaj toleranca është vetëm aja që është islame, se sot mas shumë të thirët në amën të tolerancës, a mas shumë të nënqmuhet kjo tolerancë. Pre atyne që të rumbetojnë në amën të tolerancës, a tolerancë është, unë i mëj besimin temë, unë e mëj gjuhën temë, unë e krenuna me historinë e këmbit temë, unë e krenuna me historinë e dinit temë, unë i kam të mijat, edhe jam krenorë, edhe këtu vloj doshtën, juve ju tham, nëse njëri nuk është gjendje me vdek për identitetin e vetë, qoftë kombëtar, qoftë fetar, unë nuk e di pse jetën ai. Pse jetën? Nëse si e gjendje ti me mbrojt shpinë tonë, nëse si e gjendje me mbrojt oborin tënë, si e gjendje me mbrojt shtetin tënë, si e gjendje me mbrojt gjamin tonë, shkullën tonë, abullontën tonë, interesin nacional, komptor, fetor, pse jetujmë? Qëfar dalimi ko jeta ju në prej hajvanotit? Ju kalzëmni, ju me fullë, se zbanë se në hytë bejini. Pse vlozën? Të doshurit e mi, a, kur e nëzojnë një personin fjollë, të e prish minorim, së është i shkijeve, tjetër standartë, u konë bëdol, u konë i morë, u konë i lujtën, standortët e njëta, e me bova kini bëdol i jëni, më shku të tatje që zbën, na nuk e bojna këto, se na i tutum zëtët, ju atyne, zëti ka thonë zbën, pe i gamberi ka thonë zbën, na ja urzojna pi zemre, jo pi tëke le të urzojnë vetë ata që i kanë maru, nëse ju mushet menja, akur se na, vetë për i zemre më nëmi mi arzu të keqen, e që arrim e rzu për i zemre, e din që shërzohet për i zemre, veç me bindje, veç me bindje i doshurim, po pse e shukatën këtë muhabet, se mu kone kundër ta, pasha lojnë këshili sigurimit i shmledhë për këtë pun, e kanë prish, e unë qukë, ta fundamentalista, ta ekstremista, ta shqiptar, ta kështu,
anë histori, hënë e dënë ata i kanë rëzu, na kena hongër në vend tyne, edhe kena paguë dhe sot e kësoj dite kanë paguë dhe pagun halo, me toksa tëna, bomat e tyne, zëti, jara, bipe i shere tyne, na mbrëftë, jara, blalimin. Kështu që vlozën të doshur, unë e këtu juftë juve, duaj e një këtë vend, duaj e një fenë e juj, duaj e një gjuhën e juj, duaj e një këmbin e juj, duaj e një identitetin e juj, krenohuni që jeni shqiptar, krenohuni që jeni musliman, mazum din një qyqar, se nuk e dënë zëtit qyqanin, për e dënë krenarin, e i cili tutët zëtit, e pastaj dy kushum thot, shumë hoqë për bërtet, e ku mos me bërtit, ku mos me bërtit, kalzëm vloj doshtun, mos me dosht, dhuntin e zëtit, që t'ka dhuru, po ty Allahut ka dalu, po ty Allahut ka gradu, po ty Allahu ta ka letësu, ty ta ka dosh të mirët, o Allah, po ata të portet të në të meqëm ju në konë, o Allah, të meqën ju në konë, edhe nuk kanë shu pe identitetit të vetë, edhe kanë pagu kohë burra, që ka pagu me gjak, e ka pagu me kry, që na t'jemi të lirë, që na t'jemi të komëtë, që na jemi falëndërus, por rezultati nuk po del që na t'jemi falëndërus. Rezultati po del ndryshe, po del ndryshe që na t'jemi buk për mys. Nuk e dënë zëti buk për mysin, nuk e dënë zëti zullum qarin, nuk e dënë zëti aji cili se dënë vëllohu në vetë, nuk e dënë zëti aji cili nuk e dënë venin e vetë, nuk e dënë Allahu aji cili shtyp jetimin, nuk e dënë Allahu dhulqelale aji cili nuk e shtrinë në dërën ose të pakten më u lutë të zëti vetë për njerëzit që ka nevoj për lutje dhe për doa. Sa e sa njeri më dhret e më thët hoq, gjitha dyrti kemi trokit, pare në dyjes e ka për me arriti laqin e fmiu të vetë, edhe nuk ka mundësi. Ore vloj e thamë, gjitha dyrti ke trokit, e dera e cila nuk mbyllet kur, pse nuk e ke trokit, e ku është aja derë, ku është aja venë, prej shpis tane, prej gjamis tane, prej venit punës tënë, trokit e derën Allahut, i cili ka më të përgjigj, i cili nuk ka me të lo me të prit, i cili s'ka nevoj me prit e me marë termin, por aji në moment ty ka më të përgjigj, lupna për Allahun, sa pak përmenet emri Allahut sët, sa pak përmenet emri Allahut sët, sa shumë cenën e gavon zëti, a mës pok ti përmenet dhuru si këtyre dhuntive Allahu, ati ku shumë fal. Prandaj vlanë të zënë të dashur besimtar, ka ngritun pak vetdijen, nuk e meriton këj popull tjetë ka që ullët, nuk e meritojnë ato burra dhe ato gra që dhe në jetën për këtë shqiptari që na jemi kaq dëmela për venin tonë. Nuk e meritojnë historia kombi tonë dhe historia vetë dhe u tonë dhe historia e islami tonë që t'jemi qyqarë, por vloj doshun t'jemi krenarë, t'jemi krenarë edhe t'jemi besimtarë, sepse Zotin a ka dalu, e masi që Zotin a ka dalu, pse na nuk i falenderuhëm ja ti? Pse na nuk i shprehemi mëdhrin ati, edhe të lutjet tonat sinqerta, ti adresojmi vetëm për Allah dhulgjelal, i cili është i vetëm dhe nuk ka tjetër, posti subhanahu wa ta'ala amma ju shrikun. Falemderi shumë për vëmendje, kjo është i porusia kësoj gjumaje, me ka që në e përfundoj. Mëse harra, moje menë mirë edhe njerë përta citoj, nëse nuk i në gjendje, me mbrojt identitetin tënë, pse jetan? Nëse nuk je gjendje, me mbrojt vetë vetën, me mbrojt besimin tënë, atë dhejun tënë, venin tënë, dije që jeta jote nuk ka dalim për jetës shtazës. Jaja, absolutisht, kur farë dalimi nuk ka, i pëlqehu si pëlqehu. Fjolla sahi është melhem për shpirt, mendjen të ndryqën, varën të shëran, shpirtin të qëtësën, mendjen të ndryqën, edhe vizionin të kalzën, ka me dollë prej krizës, sepse është sahi. Nështë a dhemë, po dhemë, dhemë edhe në fuzioni, dhemë edhe një këcija, dykosh edhe me të lojnë, spitolin, kome, qënë, për një qëllponë. Tutët, a më hajri bënë,
Edhe kam i bo hajrë fjale e vërtet. A di që kam anë abo dëmë neve? Tu i bo lojka njëri tjetërit. Tu e rajt njëri tjetërin. Tu i abo grëpën ma shpine. Tu e shid vëllohën për të hujin. Tu i përkull tjetë kujtë pas Allahut. Tu e në nëshmu historin tën me kom tën na. E, kjo nuk nga ban hajrë. Kjo nga ban dëmë. Kjo i ban dëmë të ardhëmës së Shqiptarisë. Edhe të këmbë dhe qëtetit tënë. Pra ndaj na këtë vene dojna më konë rrugën e islamis, më konë rrugën e të ardhëmërisë sigurt, duke i punësu të rinjit, duke i martu, duke u siguru të ardhëmën e tyne, dhe duke i eduku ata. Jo t'jen një rinit, dilerësh, drogash, e rakish, e komërgji, e kabullgji, por besimtar, vërtet të rrugës e Zotit ati kur shumë falë. Falemderi shumë për vëmendje, ja u di për nderë dhe jam krenar që po ma epni këtë mundësi që juve t'ju drejtohemi me këto fjali, por Allahun i lutemi që vetëm aj po na mësën, e po na udhëzën, e po na runë, e po na drejtën, edhe na karujt kërë kom puna ma keq e ma pick, na runë Zotit gjithmonë kërë kena për hirti, ju lutuni, edhe une lutëm me ju që të i kemi fjalt dhe punt zbashku në një vi, e mbi gjitha që shka thonë Omeri, ti kemi vetëm për hirtë Allahut, ati i kofë shumë falë. E kulli kovli hadhe, stakfirullah, li ju alikum, li sa ilil mu'minin, el ahjamin, hum al mejitin, u Allahum akfir lëna dhunubana, u kefir anna sejjatina, u të wafena ma'al muslimin. Elhamdulillahi rabbil alamin, u la aqibetu lil muttaqin, u la aduana illa ala dhalimin, u salli, u sallim ala khejri khilqillah ajma'in, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين مسو شتسوني edhe mosu dobsohuni vini më të lartët in kuntum mu'minin nëse jeni besimtar Zoti na mundson edhe na lehtësoft që të jemi besimtar se duke qenë besimtar kemi më kon hakikat shqiptar wa qimu salata thirra ikameti çofshë façë parë.